Ju pyeta për arritjet tuaja sepse lugina e Preshevës ende vuan nga të drejta bazike nga sistemi adresave, ju përmendët mosnjëra diplomave, përdorimi gjuhës shqipe etj etj, kur ne ende sot nuk e dim se sa shqiptar jetojnë në luginë të Preshevës, në një kohë që paralelisht Aleksandar Vučić është angazhuar në 100% të qenies së tij për ta ruajtur veriun e Kosovës, tokë të Serbisë dhe për të ushtruar atje të drejta dhe kompetenca ekzekutive. Si do ta kërkoni edhe ju të njëjtën të drejtë në Serbi, zoti Kamberi, për shqiptarët që jetojnë atje? Ne jemi duke kërkuar të njëjtën. Në fakt, unë kam paraqitur disa propozime ligjore në mandatin që shkoi, në legjislacionin që shkoi, por që nuk presidenti, kryetari i parlamentit, në fakt, nuk i ka adresuar ato në seancën plenare. Ka refuzuar që t'i paraqesë, që ta shpejnë në fazën zgjedhore, që do të thotë që në legjislaturën e re ne do të duhet vazhdojmë me kërkesat e njëjta. Ligjin për pakicat, ligjin për gjykatat, ligjin për përdorimin e simboleve kombëtare, disa ligje tjera që janë bazike që rregullojnë të drejtat e pakicave. Ajo që është me rëndësi, ne duhet të vazhdojmë me kërkesat këmbgulëse, me kërkesën tonë për reciprocitet, për ndërtimin e parimeve bazike, respektivisht parimeve që do të vlejnë në raport reciprok mes Kosovës dhe Serbisë për respektimin e të drejtave të komuniteteve në dy vendet. Serbia dhe presidenti Vučić vazhdojnë të kërkojnë të drejta për pakicën e serbe në veri, duke e instrumentalizuar atë, duke e larguar nga institucionet të drejta që nuk i ka asnjë vend në Bashkimin Evropian, ndërkohë që neve na refuzon të drejtat fundamentale. Këto zgjedhje shpërfaqen edhe një dokument tjetër. Derisa siç e thash, Serbia po instrumentalizon pakicën e vet, jo vetëm në veri të Kosovës, edhe në Bosnjë, edhe në Malzi, për destabilizuar Ballkanin. Përfshirja e Kosovës dhe Shqipërisë në procesin, duke i kërkuar shqiptarëve që të marrin pjesë masovisht në zgjedhje, që për mes rrugës institucionale të tentojnë të zgjidhin problemet, është e kundërta asaj. Është një politikë stabilizuese e paqësore, e cila ndihmon edhe pakicën e vet, por ndihmon edhe stabiliteti i rajonit. Zoti Kamberi, vetë shqiptarëve absolutisht në minorancë besoj përballë serbëve, Aleksandar Vučić ka të gjithë opozitën e bashkuar kundër në këtë zgjedhje. Janë shqetësi, mendoni ju, për Vučićin, mund ta lëkundin sa do pak pushtetin e tij apo jo? Jo të gjithë. Opozita serbe është ndarë në dy kolona. Ajo që quhet opozita shtet formuese apo patriotike, e që në fakt kritikojnë Vučićin për një politikë të butë ndaj Kosovës, dhe opozita tjetër e cila quhet pro-evropiane, e cila në fakt as vetë nuk ka një politikë të qartë për temat kryesore, për sankcionet Rusisë, për politikën ndaj Kosovës, për një qëndrim të qartë lidhur me antarësimin e Serbisë në Bashkimin Evropian. Pra janë temat të nxehta në opinionin serb, të cilat askush nuk urdhon të flasë qartë, përveç partive të pakicave. Në fakt, ne këtu në luginë Preshevës dhe SDA e Sandžakut, Sulejman Uglanin, që flasin hapur dhe qartë për këto tema që opinioni serb nuk ka dëshirë të dëgjojë, sidomos jo në fushatën zgjedhore. Ndërkohë Aleksandar Vučić kërkon shumicë absolute në 17 dhjetor. Shohim se çfarë tha vetë presidenti në tubimin për mbylljes së fushatës së tij. Ja veçeras neću mnogo da govorim o politici. Nuk do të flas shumë sot rreth kundërshtarëve politik. Mendoj që kanë folur mjaftueshëm për veten e tyre. Dua të ndaj diçka me ju rreth planeve të mia. Unë dua që Serbia të fitojë në 17 dhjetor, kështu që ne do të jemi në pushtet dhe jo ata, edhe për 4 vite të tjera. U Serbii që vlast da se osvaja samo. Në Serbi, pushteti fitohet vetëm falë vullnetit tuaj, vullnetit të qytetarve serb. Do t'i urojmë kundërshtarët tanë nëse humbasin, por nëse ne fitojmë, nuk besoj se ata do t'na urojnë. Ne do të drejtojmë Serbin me integritet, përgjegjshmëri dhe seriozitet. Pošteno, odgovorno i ozbiljno. A ja očekujem da ih pobedimo. Da ih pobedimo i da obezbedimo apsolutnu većinu. Pres që të djelën tim poshtim ata, do të fitojmë së paku 125 vende në parlamentin serb për të siguruar shumicën absolute. Da i shpresoj për një Serbi të paqët dhe stabile, e di që nuk do të jetë thjesht, e di që na presin vendime të jashtëzakonshme dhe e di edhe se Serbia do t'ia dalë në rrugën e saj. Da i ju kërkoj që tim poshtim ata, tim poshtim edhe më bindshëm se më parë. Vetëm shumica absolute na duhet, nuk do të kënaqemi me asnjë rezultat tjetër.